Pra, pse ky reagim? Sigurisht do ta pranojmë. TikToku është një mjet jashtëzakonisht tërheqës dhe komod për komunikimin. Por akti i bllokimit ti për faktin se me TikTok të rit po e kritikonin dhe po e përqeshnin Edi Ramën është një akt brutal, është intolerancë e tij ndaj mendimit ndryshe. Për më tepër, Zef, nuk e di a je në dieni, por Edi Rama mori shkas për bllokimin e tij një shkak të rrem, një pretekst të rrem. Ai tha se i ndjeri Martin Cani u vra nga shoku i tij sepse u zun në TikTok. Por kompania TikTok deklaroi botërisht se as Martini, as shoku i tij nuk kishin llogari në TikTok. Pra, ky është, edhe të falënderoj për pyetjen që bëre, kjo është arsyeja sepse ne protestojmë për të kundra censurës, mbasi kur një kryeministër nuk ka të drejtë të privojë qytetarët e vet nga një mjet komunikimi